Përshëndetje të gjithëve. Është bërë qartë që teknologjia jonë e ka tejkaluar qytetërimin tonë. Kjo nuk është një shprehje e thënë sot, por e thënë shumë kohë më parë nga Albert Einstein. Dhe ai revolucion teknologjik që nisi në vitet 50 me kompjuterët e parë, duke ndryshuar rinjësisht mënyrën se si individet dhe kompanit ndërveprojnë, sot kam rritur në proporcione të pa imagjinueshme dhe premton për zhvillime të pa imagjinueshme. Dhe faktikisht, qysh në 1950-ën, Nobelisti Robert Solow dhe ekonomisti Trevor Swan demonstruan se kontributi i faktorëve të prodhimit, si kapitali dhe puna, janë vetëm të përkohshëm. Ndërsa progresi teknologjik dhe rritja progresive e zhvillimit teknologjik është në fakt çelësi për rritjen afatgjatë të një vendi dhe të miqënësi. Deutsche Telekom është një shprehje kuptim plot e këtij progresi dhe një prani e pa imagjinueshme vetëm pak vite më parë që sot e kemi në Shqipëri dhe bën Shqipërinë pjesë të aventurës madhe të njërës prej kompanive lider në botë për të ofruar zgjidhje teknologjike të integruara, shërbime të telefonisë fikse, të telefonisë lëvizshme, të IPTV-s, të lidhjes satelitore, të internetit, të zgjidhje në fushën e teknologjisë për biznesin dhe korporatat në fushat ndryshme. Dhe sot, kalimi i një kompanije që 90 vjet më parë hyri në jetën e shqiptarëve si dallëndyshja e parë e një integrimi të Shqipërisë në rrugën e progresit teknologjik, në një kompani që sot është lider progresin teknologjik botëror, na bën që të jemi shumë të inkurajuar për atë që vjen. Dua të besoj që ardhja e këtij operatori të madh europian me shëmbulltyrën e vet, pra me logon dhe gjithçka që është pas logos në Shqipëri, është në të njëjtën kohë dhe një shenjë kuptim plot e një tregu që është rrugën e stabilizimit për nga rregullueshmëria dhe besueshmëria. Shifrat e Deutsche Telekom janë maramëndëse përsa i përket shtrirjes në 36 vëndet botës dhe në 27 vëndet Europës, përsa i përket numrit të punojnësve dhe të ardhurave. 62.7 miliard euro në vitin 2014. 151 milion përdorus telefonisë celulare dhe përveç 30 milion të pajtuarve në telefoni fikse dhe mbi 17 milion lidhje në broadband. Por nuk është vetëm kaq, sepse kjo kompani vjen sot
në shërbim të shqiptarve, duke te i kaluar edhe një fazë të re të teknologjisë, atë 3G, që në Shqipëri u prezantua në 2010-ën, faktikisht shumë më vonë se sa në vëndet e tjera, dhe praktikisht në fund të vëndeve të rajonit. Sigurizimi procesi që në Europë kishte nisur që në vitin 2000, ndërsa ardhja e Deutsche Telekom përmes Telekom Albanias me teknologjin 4G përbën një avancim fantastik në rrugën e komunikimit të dhënave dhe një mundësi për inovacion në shumë sektor, ku edhe sektori publik është tejet i gatshëm dhe ku qeveria është tejet e përfshirë për të krijuar hapësira dhe mundësi, në mënyrë që komunikimet e sigurta dhe shpejtësia shumë e lartë e komunikimit që garanton 4G-ja të bëhen pjesë e një procesi qeverisës që falë këti ndërveprimi, ka një potencial të jashtëzakonshëm për të bërë shumë më transparent, shumë më i shpejt dhe shumë i sigurt, duke u bërë mburoj e qytetarve për ballë korrupsionit. Dhe faktikisht, sot ne mund themi se Shqipëria bëhet pjesë në kohë reale e një progresi teknologjik që ka një të mirë të madhe për vendet më të pazhvilluara. Na jep mundësinë të kapërcejmë epoka në një kohë shumë të shkurtër, pa pasur nevojë të kalojmë nëpër të gjitha ato rrugë të gjatë që u zhdashur vendeve të zhvilluara për të qenë ato që janë sot. Është një detyrim i madh moral dhe patriotik, përveç se politik, për t'i dhënë mundësi teknologjisë që të zhvillohet me shpejtësi, duke i dhënë kështu mundësi shoqërisë sonë dhe vendit tonë që të djegin etapa cilat pa teknologjinë do të ishin shumë të gjata dhe jashtëzakonisht më të vështira. Në dhjetor 2013-ës, Komisioni Europian nënshkroi një marrëveshje historike me Shoqatën e Infrastrukturës 5G për të krijuar një partneritet publik-privat për teknologjinë 5G. Dhe kjo është një nisëm e Bashkimit Evropian për të përshpejtuar zhvillimet kërkimore në teknologjinë 5G përmes një financimi për 700 milion eurosh. Ndërsa aktualisht, T-Mobile po punon për krijimin e një rrjeti të vetëm IP që faktikisht rrëzon të gjithë kufijt kombëtar në Europë. Dhe projekti që synohet të përfundojë në vitin 2018 është mishërimi i esencës së projektit madhështor të Bashkimit Evropian. Një hapësirë komunikimi dhe ndërveprimi që nuk njeh më asnjë kufi kombëtar dhe që i bën njerëzit të barabartë në të gjithë platformën e komunikimit dhe në mundësitë që i ofron secilit për ta shfrytzuar këtë platformë. Pra, një bashkim evropian ku edhe Shqipëria fal pranisë së Telekom Albanias do të jetë pjesë pa pyetur Komisionin Evropian dhe pa pritur që vendet anëtare të na thonë hajdeni bëni pjesë e familjes Evropian. Në kuptimin e qytetarit, ky është një progres i jashtëzakonshëm që ofron teknologjia. Padyshim që ky nuk është një zëvendësim i progresit që Shqipëria duhet siguroj për të bërë pjesë e familjes evropiane. Po, e sola këtë shembull thjesht për të thënë se çfarë
horizontesh të reja që shkojnë për te imaginatës son, na ofron teknologjia e re. Dhe jemi sinqerisht me fat që Deutsche Telekom e përfshin Shqiprin në hartën e territoreve ku kjo aventurë e madhe në kërkim të ardhmes zhvillohet intensivisht nga ky grup lider në botën e zhvillimit teknologjik globale. Dhe së fundi jam shumë i kënaqur që sot të gjej rastin për të ritheksuar vlerën e madhe të bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Gjermanisë. Prania e Deutsche Telekom është një sinjal shumë i fortë i mundësive për ta forcuar të bashkëpunim, një inkurajim shumë i madh për ne në rrugën e përpjekjeve tona për të garantuar një hapësirë ku investimet gjermane të jenë sigurta, por padyshim edhe për të bërë kështu të mundur një afrim më të madh me Gjermaninë që në këndvështrimin tim të palëkundur përpara se të jetë një afrim që sjell më shumë para, patjetër parat janë jetike për zhvillimin e vendit tonë, sjell shumë më tepër kulturë në mirë qeverisje, kulturë në punë dhe kulturë në ndërveprim. Duke e falenderuar kompaninë për mundësinë që më dha për të mbajtur këtë fjalë, duke qenë bindur se me praninë e Deutsche Telekom në Shqipëri tani më 100% e përfshirë përmes Telekom Albanias, në na krijon mundësi të pamata bashkëpunimi për të shfrytzuar teknologjinë. Unë jam shumë i njohës të gjithë atyre që e bën të mundur këtë ditë, që nga vet bordi dhe leadershipi i Deutsche Telekom në Gjermani, tek bordi dhe leadershipi i AMC-s në Shqipëri, tek mbështetja e madhe morale e ambasadës dhe miku tonë të shtrenjtë ambasadorit Gjerman në Shqipëri, dhe në fund fare tek nëzitja dhe mbështetja pa diskutueshmërisht e nevojshme e vetë qeverisë dhe kancelares gjermane Angela Merkel. Faleminderit gjithve, suksese dhe sinqerisht përgëzime dhe urimet më të mira të gjithë stafit shqiptar të kompanisë që ka fatin të jetë pjesë e kësaj aventure të madhe unikale që është aventura e zhvillimit teknologjik që në këtë fush e bën çdo shqiptar të përfshirë të ndihet pjesë integrale e një zhvillimi të madh global dhe europian pa kufi. Shumë faleminderit.